Edhe policia kufitare e Shqipërisë ka patur të pamundur t'i numërojë të gjitha mjetet që kanë hyrë në territorin e Shqipërisë përmes pikës kufitare të Morinit. Numri i lartë i mjeteve përgjatë rrugës së Kombit u vurreqi në orët e para të kësaj të shtune. Në Shqipëri është atmosfera e Pashkëve ortodokse, por kjo nuk i ka penguar kosovarët që duket sikur e boshatisën territorin e tyre. Mirëmëngjes, nga jeni? Jemi nga Kosova, Veçani. Durrës. Ti jesh për të kaluar fundjavën apo weekend? Punoj në mendin social. Policia ka patur të pamundur të operojë me kontrole të rrepta. Fluksi ishte i pashmangshëm, ndaj edhe në Morinë lëvizja nuk u pengua. Valla, rruga e gjatë, e vështirë, shumë edhe pa autoban një pjesë, kënej kamalizi, ka ju pak, kënej, në e qështu. Numri autobusve ka qenë i lartë deri në orët e mesditës, gjithashtu edhe mjetet e vogla, të gjithë për një fundjavë ndryshe në Shqipëri. Vetë me kalu kufirë me kësirë pak. Për qef? Me vizitu për qef. Nga Prishtina. Ku për shkon? Bangladesh. Në Morinë u punua me 6 portere gjatë gjithë ditës, kurse patrullat e policisë kanë monitoruar rrugën në pikat kyçe të saj.